Kim, ça po duken lokale, Kim? Allah, be drejtor, krejt diçka si, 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 prefekt po më duket. Veç Kim, lokal ma të mirë në Prishtinë nuk ka, qëto dije, mos e harro kurrë. A, a, qashtu, qashtu. Edhe, edhe për fillim mirë është, Kim. Duhen edhe do sene me qitë, po fillimisht qikjo është, Kim. Ashtu drejtor, qashtu po menoj edhe... Po, edhe, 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 Kim, eh, e kum gjetë formulën e rinisë, Kim. Duhet femna me pru sa ma shumë se Kur të bijnë femna Kim, rinia provokohet edhe vijnë ma shumë se përndryshe Kim, mos e harro një punë që pasha Zotin e madh as pare tima nuk vijnë me bo. S'po dije. Qashtu valla, drejtor as ti, as as Fadimi, as ajo çika axhës vet, çka ka pas një A din me sandale të kuqe që vika, din një farë, Kim. një farë vajze, e... O, Kim. Tani, tani, tani. Au, ku, ku, be, au, kesh, O, kesh ka të gojë drejtor, po... O, që kjo ma, ma, ma këputi filmin, ma këputi, zi ma bone krejt. Po, synin ke të nxjerrë, Kim. Jo, humën, humën. Bajla, bajla. Bajla, bajla. Bajla, bajla. Baila, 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 be. Me sonido de guitarra, pero Nale, be. A këni përzi natën e shtriga me hapjen solemne, a qashtu në ashtu? A që nata shtriga me hapjen solemne? Fal, po nuk jam tu kuptu kurgjë hiç. O, o, ku me kuptu, o drejtor, po ku me kuptu që si që tu, si që tu që, nisaj. Ha, ke male, çka ka me kesh, çka? Jo, kurgjë, kurgjë, hiç sen, veç drejtori diçka më kallzoi ma herët, po kesh e tasha. Jo, jo, ha, ke male, çka ka me kesh, çka? O, djem, o, djem. Po më doket që keni ngatru idenë që kena pas. Na kemi thonë që me ardh ju, mi ardh këtu mysafir. Mi provoku ka pak, jo mi shashtri si shejtona. Mi shashtri si shejtona? Shejtona dhe me këna? Shiko? E unë ma mirë nuk din, dish ti ma mirë shko me Kemajlin. Unë e kam idenë ma të mirë, drejtor. Që? You make me crazy! You make me crazy! I feel so good! Ej, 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 që të mu, a pe gën, a pe gëm se më kesh, ja? A, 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 a pe dit, a pe dit? Shporru më jenë dacati më, shporru atje më të Kim, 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 mo. Mo, mo, Kim, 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 mo bre Kim, mo bre Kim. Di dha qenë. Majmun. Kim, o. O, Kim. A. A din me knu, bre? Me knu. Se ishta dy, ajo që knoj, po bilbil jam për ta bile. Kim, e kitarës, a din mi ra? Kitarës? Po. Di pse, çka? Pesa shtila, miu, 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 hec. Mirë shumë, Kim. Mu vesh si Meksikan, edhe marrë me na bo muzikë, edhe mu knaq krejt, Kim. E, me drejtor, e, me drejtor. Harroje këtë punë. Kim, o, i vetmi njeri që mund me bo atmosferën këtë lokal je ti, Kim. Që jam u bëj DJ jam unë, se jam i talentuar më drejtor me tash, s'ka të bëj. U, atë çka po bëj. Po ti marr me gitare, me meksikane, me kit. Bile po ti marr do topa, po ti marr do topa, po, po ti silli. Topa, a me limon, po a me të mirën, silli. A si në cirk, më Po, duk interesant. po, po, Po marr po, po. flok pe gujës, po që se si në Jo, cirk. jo. Hu, hu, Jo, hu, flok. flok, po t'ja qesë flok, po ta kallu me Jo, lokal. jo kem, jo kem, flok. Krejt çka thash, dej thash drejtor, veç bona hajgare. Kem, duhet me ardh. U kryti punë. O, drejtor, ku që mbretina, le ato, mos u merr me to, po trego çka po don me bo me neve. U, unë e kam ide edhe ma të mirë. E, fillimisht mos më vesh na si kinez. Meksikan. Po de, po më vesh me teshat karates. Ha? Edhe marrë me shërby këtu. Haja! Urdhëroni, çfarë doni me pi? Ha? Se edhe femnat kanë qef më vesh me tesha me karate me sende, kanë qef me shërby pak ma të forta, po kupton? Edhe këtu te dera shkruajmë, e, ndalohet hyrja me tesha civile, po vetëm me teshat karates vin. Hop, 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 hop. Urdhëroni, çfarë dëshironi, ha? Çfarë ideje? E mirë? Si, fat, që që çokoladë, merre, merre haje se je unë du pak, ulu, ulu se. Kim, drejtor, a, ideja, a mirë ideja? Ha? Kësaj këtu ide, fata. Jo, fat, po him në tirë që tash, e po bojna cirkus, fat. Që ti, që ti që ke karon me. Kjo. Edhe pse, edhe pse vallojnë tirë që s'ko ka keq, ha? Mirdita. Ma herët fola me dikon telefon, nuk të di me kon. Mu, me, me, jo, jo, me, me, me mu, me mu ki folë në telefon se... Hajde, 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 hiqu, hiqu dyne, hiqu. Hajde që urno, hajde ulu, se... Na foqë me me fa punë. Hajde, hajde, që, urno, urno ulu. Pra ne kemi, kemi biseduar të gjithë me këta... Ja dy shokë. Un, dos, tres! Cuando fuimos para de María, un, dos, tres! Hec jashtë, hec jashtë, atje, hec, hec, po menoj hec atë që don. Hec jashtë, hec jashtë se pjurrej shuplaka gojës pjurrej, janë mësu këta atë kishën na, jo, jo, aran që të këpus shuplaka të këpus. E, e, më sa, se, shka, shka, he? Hej! Hej! Hej, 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 çu, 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 çu. E kam një pyetje për juve. Uh, cili është ushqimi i preferuar i aktorit tonë të madh Çun Lajçi? Hm? Pyetja për të dyve. Mish kaprolli. Ja, jo. Jo, jo. Jo, bre, po është kjo, maza e zime. Jo, vetëm këra të rrugor s'ka, veç mish cjapi, Allah ile. O, a zasa me unë, në Çun Lajçin, dhe një personalisht të rrime të, është maza e zime. Doktor, ti a e paske lexu qët gazetë ma herët, a? Bo, bo, e kom lexu para një javë ose dy. Qysh para një jave? Thjesht e kom çel gazetën, kqyre datën, motra miri. Ku, s'ja pas na vrej datën hiq. Po doktor, a po thua dhe ti që ma mirë me konë mashkull, a? O, a zasa mi, më ti kom thonë në këtë djajt, po më po hasin vesh të shurtë po hapshti. Ah, brena thanoj, ky mishi i merit krejt. Pse a zasa mi? E merr vesh ma vonë, ti e merr vesh. Hajde, bjer, bjer që aty. Bjer, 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 bjer. E, moj motra miri, nuk e di sa lezet është me qenë burr, Po, me a? qenë mashkull. Tani, çka i ki bo flokt kështu, pra? Më flokta, i kom bo kështu extension pak. Po një me a? Me a mirë? Ku, ku? Aj, i bona në passion. Po, a, një bash mirë po të rrinë. A, më po dhe, dhe, mm. Bajage e ke bo një gjatë Po, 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 dhe, i kom bo extension edhe i kom bo pak kështu në fenerim, pak, veç mi ka bo ma të brushën, një, dy, tre herë, sa lezet, o zoti Shumë mirë, po, po, Më seriozisht, më pëlqen, jo. E, pra krejt shkon sipas planit, qysh të thash, ha? I marrim ata, i qesim aty përpara, kam ato, edhe me kindrejshim, ha, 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 kena nevojë, të po. E tash, do të thot, momenti kur hin prindi yt, na krejt aplauz të lumtur i them Happy birthday! Apo, apo, apo. Shumë mirë. Ashtu po më pëlqen. E, tash unë e muj krejt me thirr, Po, u kry. Kish, qif, shok, shoqe, shka do në familjar, Po, po, krejt shka keni. Theni me pse jo, nuk ka problem. Veç një sen do të me, do të me, do të me ditë kështu se është, a din është me rëndësi kështu për neve. E kallzom që dora po më kërvot. E kallzom, e sa sa vjet bi bën mami? Mami, jo, po babi. Po, babi, babi që mami, thash, ku, Babi, ku, babi. s'di shka. I bën 27 me euro. 27, ue, po ti po dokesh shumë mjafte, mjafte rritur për prindin 27 Si shok, si shok e kam. Unë po du me ja bo qështu qështu. O, krejt e bre, veç qile gojën, qile gojën, o, o, në ja bojna, nuk ka problem. Që, Faleminderit shumë. Sa duhet, sa kam bërë? po hajtë se ja bojna dhe qysh nuk ka problem, se Qysh, ja bojna. Po i mirën bre, dhe është disi se nuk ka problem, ai tek e fundit e pagojnë pak, baj, baj, ma shumë mujna edhe me... Më fal, më fal se... Mos ma përzi, lutna. Po du me ditë sa, Po. kam bërë, krejt, po du me kry, Po, qysh, nuk po ka kam qef. problem, gëm ti mu. Unë e di që po të Unë e besoj. ti, veç ta din, na... Më fal, se se s'di që drejtori, unë nuk... Mirëdita, zonjush? Mirëdita. Si je? Mirë, A je mirë? faleminderit. Ë, Sa do të për lokalin? Po, një... Një 70.000? A, i gore po bën ja? Po, Jo, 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 veç pak se... Hiqo, hiqo atje, hecik, hecik atje. Hec, je mësu atje. Kush është një punëtori jam i s'merr vesh do veç kështu. Ngo. Sa duhet, a ka mundësi me ditë se nuk kam kohë? Po, 300. 300 euro. Okej, 150 tash po t'jep, ma vonë edhe 150. Unë du me m'dalë qashtu qysh kam qef, qysh the. U kry qysh, o, mas miri që na dim, ke mundësi, me bo, nuk ka kurrfarë problemi, e krym. Mundësit i ki, që? Po, po, fale, e që, e që, shumë mirë, po që ku ashtu, me skenario, me krejt. Shku, që edhe mundësi tjera. Po, që si ki moj, nuk ka problem, nuk... S'është problem, ma vonë t'i bi dhe tjera. Unë veç po kam qef, babi mu gëzu, se... O, ka mu gëzu, kina me knaq, krejt kina me knaq, hiç kurrfarë problemi s'ka. Ti e befasi e mirë e madhe. Faleminderit shumë, se nuk kam kohë, drejtor, faleminderit shumë, ditën e mirë. Ditën e mirë, kalosh mirë, hajde me mirë, hajde. O Kim, Ska të ndodhë, o Kim. Ska po ndodhë, qyre ska po ndodhë, qyre po ndodhë, qyre, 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 Kim, mos bën hajgare. Kim! Qyre, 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 qyre. E, veç pak tash. E do thot, i kemi petarda 12 mm, ku mi gjetë më këto petarda Po Kim. 25 mm, se po, këto i di, e kena aty baklo festuese, haj, d, d, baklo festuese, qyre. Kapela festive, po. Kapela festive, a ken këto me, me, me kësi, po. Po mirë, po ça po të vynë? Që pinguin kostum, që që... Kostume. Qka ka me kostum pinguini, gjithëllonja festive, një palaqo, po palaqo e kena me, Po, me këto, po. Edhe granata dore. Jo, jo, kem granat dore, po grande torte. E ka fjallën për torte të madhe, që torte, a vëdim? A po, po se, a din, po, do të më pozitje, ha. Po kem, po kom pe bëjkan synet më vlla? Babin bre kesh kjo qika. Babën synet? Po, babën synet, kush tha mërë babën Po synet? ti më rëmë the? Po lesë më përzivet e, ditë lindje më tha, ditë lindjen e babit pja festojnë, që. E, e pse mëre palaqo xixëllonja festive? S'pe kuptoj. Allah e be drejtor, pos, pos shenjat e kijametit se ndryshe s'bo. Mirë, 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 kem, bravo, kem, bravo, i hatashëm je, mbledhje urgjente, këtu bojna bilbilat, edhe t'ja nisëm punëve. Në qofë se na organizojna që najt, qysh është mirë dhe marrë, kem, na këna me pas të punë sa të dush, se se cilit njeri kem i vinë ka 5 minuta, A, 10 vetë. A, nuk morë Bravo, një kem, që ta 5 bravo. dakika, po nuk kam i lëshu pe dorë, nuk kam i lëshu. Mos gabo, kem, Drejtor, he. po t'ja qesëm flokën. Po të kollëm krejt, po të kollëm A, krejt. që jeni jo, a, Ndërsa Madonës nuk i pëlqen ushqimi turk. Dhe i vije keq për sosin që shteti turk e përdor në ushqimet e vet. Aga, luja gazetari, luja. Ah, shikshia në dhem, aman, aman. Fole mos me nem. Oj, meri në dhem, aman, aman. Fole mos me nem. Plak, qa është kjo erë? Uhu, erë e mirë, erë papunësie. Allah, hide, plak, ku je tu i lona ato shishe? Shishe ta, nuk po di bre, që tu ken dikun. Eh, more plak, Ku more janë plak. shef? Ku je tu i lona ato shishe? Ka? O, shishe janë rem. Amo, amo. O, fol e mos me nem. Oj, shishe janë rem. Një minutë. Amon, Aza Sami. amon. Pse më Aza Sami, po më ankohet motra Merin ty? Ai, bre mos belbo se krejt livadh mu ka bo, krejt livadh, livadh me lopë me dhen, qentë po lejnë. Aza Sami, dëgjoma Aza Sami. Unë edhe ti, jashtë tujt Aza Sami, mundëm edhe me dalë lirisht, me hangër, me pi, me, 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 me shënjestru femra. Po, nëse jo, po, mrena Aza Sami, janë disa rregulla, kupton, dhe që ti dush me ju përmbajt Aza Sami. Unë për zotin po. A di bëshit, shutoj pe punës, krejt shutoj. A din ti. A? Aza Sami. Dëgjom, qëre, unë prap ty dua, dhe nëse thonë ti mu me gurun ty me bukë, që? Po të puthi Aza Sami, po lutem besom që unë e kom për shëndetin tënd Aza Sami. E kush ta ka gëdhend, kaq mirë gjuhën shqipe, doktor, kush ta ka? Kalca. Aza Sami, unë edhe një herë po them se kjo nuk tolerohet Aza Sami. Ti duhesh me qenë pak ma serioz Aza Sami, jo më boj tillë. Ikë bre se me pa kon i mirë, kishe punu në bankë, e si kishe ardhë mu bo doktor këtu. E, mëne, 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 unë e kom prit se ty të kom mik, e jo që më hedh gur në ftyrë. Ej! Unë, në caki! Ej, me goj hapun, o ka me to Serbi. Aza Sami, ti të jenë zhe? Jo, jam dek. Kamarier? Po! Një t'vogël të lutna. Po! Uj! Po, faleminderit. Po! Shtypin a keni? Po! Ma sjell. Po! Kamarier. Po! O Kemal. Gazetat, shtypin. A gazetat shtypin? Po si kena ble valla drejtor? E pse si ke ble Kemal? Po si kena ble drejtor kom harru? A pe sheh që do të mi ble Kemal? Po! A e kem të njëjtin mendim kem? Jo valla drejtor, as menja më shkon që dal unë e blej gazeta. Po pse kush më kete që shkon i blej gazetat? Drejtor i drejtoratit për arsim, kulturë, rini dhe... O, o, drejtor, o, drejtor, mos gjuj. Po shka me bo kem ai shretit mu qonë në kataron. Shko kem tu, shko kem tu. Po supermen s'jam. Mos më najgare, jo kem luma çukapikin, jo luma pingvinin, shka po të bjen mend veç kem ojë me një lujt. Ta merr menja një herë pas druzin, që sot më shtine kamarierin me lujt. Mos më najgare, po njeri jam, nuk jam supermen. Shka po të bjen mend sabah po më thu Kemal, veç këtu më thu një ditë Kemal, hajde këtu Kemal, hajde më sot ditë. Kur zë sot kena me të shku me kena me të ndrru me i kerr me kilometrazh 00, ti kem rrin garazh, ata puna edhe unë. Se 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 jem drolla gejtë jem. Ku është Apolloni? Kemal, a nuk po të pëlqejnë teshat a? Shumë! Urime, ditëlindja! Ej! Ku është Apolloni? Po Kemal, që kjo ke, që ideja që thashë me pak më herët, me tesha karates më ardhë, edhe me shërby këtu thanë, se kanë qef me shëritzi. O dhe e zi, Apolloni ku është? Ju definitivisht keni diçka personale me mu. Të paktën edhe me idetë e mia. Sa herë që propozoj diçka nuk më realizohet. Të paktën as nuk përfillet mendimi i lirë i qytetarit, që është i involvun, ose të paktën don mu involvu në shoqërinë civile. Në kohën moderne ju nuk leni mu shpreh. Nuk leni me fol. Kërkush kërkujt këtu nuk e di talentin. Qa ka bre kjo, Kim? Nuk më muj më pa fol, boll mo. E, më në drejtor, më në drejtor. Din që thëshëm, mas lufte pi bojna budall të atë hujtë, ju marrë donacione pare. Që është na kanë lënë derë, këqyre, këqyre. Jo, e ka ka përsy Lberin, po normal që e ka përsy Lberin, e s'ka kush kanë. E, unfortunately, unfortunately, donacion, hajde, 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 hajde. Mos më prek më të dur të dyta. O, kulera, mujte? Po, drejtor Sasarin e ku marrë lirisht muna më shku mi qitë haraç naj kujt. A i ke marrë këtë senet që të kom shpërndy, të krejt? Po, po, të kom pru edhe fakturën. Që ku i ki? Urna. Që edhe kusurin? Po çfarë kusuri? A po man. A po të pëlqejnë ty teshat? Po, shumë. Shhh, urime ditëlindja. Çka e bo mëre kështu si, si dardalec? Kurgjo. Mami! A që Sami hape derën, po thëm. Çfarë njeri? A që Sami, mos u bo fëmi për gasin, nuk e ki as moshën, e ki në 700 vjet. Po. Ai paska hi vellit, po. E di nuk bo. Ja, më, ke ma lëre, po kom frikë, po, po po në diçka. Po. Që ma, që ma veç pak, që ma veç pak. Hajde, hajde, ke ma se ty dëm. Le, apo ta kona rakinë e rrushit, po. Ej, nalja pak zonin, nalja se hesh hi, më e, na hi. O, s'ki qysh hinë, edhe s'ki qysh hinë, edhe s'ngon, dera mshelo. Jo, jo, pse, po unë e kom shen ma ere se u las dru pak e. Për një me a? Po, se keni po qetë zëndera? Unë se pas na po. Ja, mos qesh ke malun e kom po, po për zotin e pash, po nuk isha i sigurt, mu do pak si hije, pak si në një sek. Po që qetë zëndera, ko, mos mos bëra ko. Ej, gjine derën, gjine! O ka, ej, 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 ka dalë, o ka dalë, ka që, ka dalë që të dy, të dy, jo të po. Komër, muzikë, e, e. Dom la prap, na se di. Shumë shumë plak i pa cipje. Plak, plak, po veç Ej, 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 plak, plak boll. Foli, një herë më lënë foli, bre. Lese boll, sot për sot e ki kry plak, 2 litra e ki posë në program, sot, mas ne, shkojmë të e rrit nesër, mas nesër, ha, doktor, 3 litra, 4, dikur për t'ja përzi me glicerin, për t'ja përzi rap, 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 e për ta nisim plakin në kovë kismet, ha? Bre. Në seminar, ku e plaki, pa, pa, në seminar. Ja, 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 plaku nuk ec, për pe martueshit, doktor Bashkim. Që bashkim. Në në Sami, sa, sa, çfarë je? Në në Sami, me martu doktor Bashkimi do punë, po, një intelekt, ke bajnë, një bëllë edhe, edhe shfletim literaturës, po, pastaj edhe, edhe, edhe bukuri. O, doktor, duhesh me thonë, duhet mu kon femën qaq. Pikërisht pra, edhe, edhe, plus, plus, edhe duhet me qenë nashta, nashta edhe femër. Nashta, nashta. A ti motra meri? Çka ki more? Plak, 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 nalo, shtriju, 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 po thëmë se ta bëj si prom ta bëj. Po gabën. Jo, po gaboj, flek, flek. A, pikë spari motrën meri, duhet. O plak, o plak, o plak, o, o, o ti, o ti. Që molla, që? Me, e, e, uh. Ja? Po, Çka i bone? Kur gjë që shto ja kum suni farë triki që molla për thëma, dine, peze gjumi. A për mu que ka banane, kur t'ju vyni thoni banane, kështë Shumë trik mirë. Dili, se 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 rroj, rroj e keqe ishin konë. Po bre, sa i keq. Si ju shto i keq e burr, le në të rënëj, s'është i keq. Jo, kemaj, thash, sa i keq. Po qysh s'është i keq e burr? Mas po e ty s'ka hi me thonë so i keq, trenoj pesa po e kjo barna, jo që barna so i keq. Le më së mbaj gore. Jo, Kemal Begu mërë, hej. E, pa Kemal Begu, po së, ha. Soj, sa, o, je, soj i keq. Ja sen s'mora vesh hiç sen. O Kemal, o Kemal, shuj bre, shuj, shuj, shuj. O Kemal, S, O, J, do me thënë Sojeva, fshat ku është i vendosën kampi amerikan. Që? Çekoslovakia, Çe Çekia, Çe Çekani, Që, qeni, uh, qeni, qeni, ham, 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 qeni. E kanë katër, po më duket. Dritan, unë valla po shkoj se u mërzita që të të najt pa lidhje. Po vëlla, ka shkon je? Ka pe një kanë jam i të bu këto që i shpërthejve. Kush më i shpërthej, shpërthej ke malja? Po, ti më shpine, qysh? Hecë më të rrejë. O, kush po rrej ti me rrej? Hecë, hecë, po, po. Po të mes majmun, jem zuti atje këtu. Heci ka atje, ka fshi, ka fshi. Pastrus, ka fshi. Dile dhe të një më e pak, dile. Ha, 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 sa mirë ja ke bo. Normal që dalë, pse, unë kujdesna si për shpinë tem. A, veç ma si thasë, është kërë dalë kur. Ty qeni. Në sytë zi, moj Magdalena. Të harroj dhe s'të tradhtoj. Të lutem më thirr në numrin. Të lutem më thirr në numrin. Ani sa me gjutë mirë pas janë shkru. Në 0, 4, 4, 2, 3, 4, 7, Alo, mirëdita? Po, E, po, ku një është riga, ti ma çove qëtë numër, a? Po, e, qysh, a, kanë këse, a? Po, zotin, a? Hajtë, tregoma qysh është që kjo shërbim? Të, të lutem më thirr, a? Qa bën? Ylli, 1, 4, 1, ylli, a, do me thonë, 0, 4, Qysh? Na, pa zero, do me thonë zero nuk e sill, e 4, 4, në për shembull numri im që është, po. Edhe në fund? Në furre? A, thu, a, thurrje, thurrje, tarap dhe me, kështu, si në gilindera. po, kjo e punë. Po, në si e? Mirë, në çka po bën ti? Oh, mirëdita, shoki. Në, besme. Qysh, sonte më ftove me dajmë me mu, në takim a, në veç pak me, në po mërë do ta. Aziz Salihu! Boksi i shqiptarëve! Dora çelik, gjuaj me të majtën Aziz! Olimpiada! Erdha me të pyet, shoki. Çka, urdhno, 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 urdhno. Erdha me të pyet. Po s'më po të marr vesh. A ka në kush tjetër dikush? Pa, jo bre, po mendoj, shefi nuk ka këtu veç na jena stafi. Unë jam doktor Bashkim Grezda, jam adhurues i madh i juj. Mendova si ne bodyguard shumë. Jo, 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 doktor. Po të moj me të marrë vesh. Ai po dhe kam pak problem me besim. A bëj me të pyet? Po a bën kina kon këtu ose shefin ose dikon ta pyes. Po, që veç pak shefi nuk ka veç, më ka Meri. Ja, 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 ja. Çka u bë? Aziz Salihu. Gjuaj me të majtën. Hajde, se ne bodyguardi yt. Jo, vërtet. Çka e qiti puna? Çka ka? Erdha me të pyet, se pak po më pengon. Erdha me të pyet, mhm. se unë çoj një shoqe, mhm. ka një kafiq shumë të bukur, lokal, më më kallzu ku është, thamë nga të spitalit po, të ju. Po, po, jo, më falë. Po, te kafiqi, për të me një këtu, kafiqi, nem, nem, shok jam të në gjej. Ani që unë e mbylla, zoti Aziz, Aziz, mbylla, ta mbylla. Kampion, o, kampioni. Doktor, veç pak, na fal, na fal, kafiqi është në anën tjetër, zoti Aziz, veç shkon qështu dhe në anën tjetër është kafiqi. Faleminderit shumë. S'ka përse, kalofshit mirë. Unë shumë e çmoj se po më nderon, simpatizoj, po së s'më po marr vesh. E ju Na e fal, ju na erdhët fal, më na tregu fal. dhe ju faleminderit shumë. Tung, tung, kalofshit Aziz, mirë. buja ha, Aziz, buja ha, Aziz, buja ha, Aziz, Ali, Aziz, Ali. O, doktor, Aziz o, doktor, Salihu. doktor! Qa ki, qa po pisket, gojën ta kam shel. O, ju, ju, ju. Po, ta mshel ky gojën të trameri se ky i ka rënët me ta mshel gojën është shumë i fortë. Po. Marre duhet me të ardhë burrë pi thu vetit. Të të Oh, ky me me njeri. trameri ka burra mi burra, din sa femnë që ky Aziz Salihu e ka pas kur ka qenë një djalë i ri, kështu i ka qenë i pashëm i bukur. Po, Gjuaj me të majtën. Oh, o gjejma do uj brasë marova. Që doktori ta qetë do uj. Çka dreqin ka tash kjo? Nuk e di. Ha? Nuk e di, na? Ju e di unë. O plak, i ka bo do vjet, me të pa martu. O, kuku për mu që si kom një 20 vjet ma pak se kisha di çka bëj. Mm. Gjuaj me të majtën, gjuaj me të majtën. Alo? O, pa, kush? Cila Besa? O, fol ma të madhe se... A, Besa se... A, kjo Besa Security, po. Jo, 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 nuk ka hajdut, thuj, vetëm na jemi, unë jam Bashkimi inspektori. Aj, jo, nuk e di kodin. Okej, hajde, hajde që penali, më lejtë, në të në, jo, Besa, Besa. Besën, ta kom dhane. Që? Qeni ham ham. Kemal, të ardhje na që na që tash po vim. Hajde. Ardhje na. Kemi gati. Mos po le të po le. Çek çek rregull. Çek rregull. Hajde, rruj. Çek rregull. Pak pak. Hajde, hajde. Hajde gati. Kur ju them momentin që hin, kur hin më na na vini goja. Hajde! Pi! O, ky s'o baba jem! Di që s'është baba e. Po çka nipen këtë vakt, më? Qon shpi më rej! Ma keni prit ditëlindjen e babit! Unë jo! Po jo, jo! Mos më shef! Çka po më shefësh? Po vjen, ai çfarë? Riq ke mërë këtë tipi që si O, pa, qëta ma kam prish ditëlindjen tane? Kam i bo babit, unë atë, aty, aty sa ka të bre! Po! Që trasin mas pari. Unë, shko babit, unë që ta shtyne u kanë të qefin. Ko, ko, sot i zotin e losh nash. Hajde, hajde, hajde.